të ndërorë vëzën njëri pe qifutëve djalosh jehudi, ja fukte pa pastërti të këdera e pejgamberit alisatu osam, qdo dit, një dit për ditëve, dhe në Rasulullah sallallari vësillem, dhe nuk ishe pa pastërti të porta të këdera e ti. Edhe thot, alihi salatu vësillem, thot, ku është filan djalosh jehudi, qifut? Thot, ja Rasulullah, a ishtë në fundin, në agonin e vdekjes duke dhanë emaneti. Thot Enisi radiallahu anhu, valla u qumë të shpejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hini në shtëpinë e jehudit dhe tha, o djalosh, thuj la ilaha illallah, fjalë me të cilë do shpëtysh tek Allahu subhane. Thot Enisi radiallahu anhu, thot në moment djaloshi qifut, ehudi shikimi ka baba i vet, edhe ja boni me shenje, ati Abul Qasim bindi Muhammedit, edhe thot e tha fjalën la ilaha illallah Muhammed rasulullah, edhe vdish në gjendje. Thot Enisi, transmetuesi i ngjarjes, thot vallahi e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke dal nga shtëpia e jehudit, busqeshte fytyra e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe tha alhamdulillah, që Allahu më bëni sebeb që të shpëtoj një njeri nga zjarri i xhenemit. Kjo ka qenë misioni Resulullah alaihi salatu wasallam. Erdhën një ditë disa nga sahabët radhiyallahu anhum dhe i than, ya Resulullah, pse nuk i mallkosh qafirat? Për ta ditë ojë vëzni se kush i nisisi, e kushin ato, e kushin ato. E kush është e vërtet e këti islami? Ja, Rasulullah, pse nuk i malkush qafirat? Bun lanet për ato, bun doa, ja, rab, shkatruj. Tha, inni lem u bëth le'anen, o inna ma bu'ith të rahmeten, unë nuk um arë që ti malkuj njërzit, po unë kum arë përshimi për gjithë njërzimi. Thot Allah në Kur'an, wa ma arselnak, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فإن نكتة ترقوة أمتيه محمد فتم سنبشير نكوران الشيبة كان برتيت بربار نيزيمي قبيمشت ببرتيمي برتيتوش بربار بوترات أي عليه الصلاة والسلام مشير بركافشت مشير برشتازت مشير برزوجتنا أبسيرنا تشيلي اي بربشكو لثلسين ديتت وش مشير بربسيمتارت وش مشير ده بربسيمتارت صلوات ربي وسلام عليه. Unë nuk kom arë që ti malkoj njerëzit, po unë kom arë mëshirë për gjithë njerëzit. E një ditë për ditëve, njëri për qifutëve i tha, jam Assamu Aleike, jam Muhammed, vdekje që për ty o Muhammed. A ishe radiallahu anha, se si, edhe si është natyra e krave, filloj vdekje që të dhe mbi ju, ju malkovsh e kështë në merat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o Aleike, edhe mbi ju. Nuk tha mbi ju vdekja. A ishe radiallahu anha, i tha, ja Rasulallah, a i bu një malkim, e tha vdekje që mbi ti. Thoj a ishe, mum nuk më ka dërgu Allah të matë kujt njërzit, unë vetëm thash edhe mbi ti, dhe Allahu e dije se kujt në realitet do t'i bje lutja dhe duaja. I këtil ishte salavatu Rabbi, o selam alaikum.